nesër Rama ka urdhruar përsëri lojën e marrjes mbajtjes peng të identitetit dhe të logos dhe simboleve tona, nesër ne do protestojmë. Do protestojmë nesër. Do protestojmë edhe ndaj skapit. Jeni sigurt protesta e radhës? Protestojmë, s'ka ndonjë. Protesta e radhës do të jetë tek para skapit. Drejt çfarë do të jetë? Aty do ta shohin shqiptarët sepse ne bankarta do të marrim. Të gjitha vendimet me firmën e Veliaj. Të gjitha 12 vendimet me firmën e 17 sa kishte me firmën e Tiranës 17. 17. Kto do të jetë? Dhe aty do të mbahet edhe porti Durrësit. Po gjykohet Berisha. Prit, që se gjykohet Berisha, për gjëra që i bëri Rama, kuptoni? Shqyrt shqip shqiptar duhet dini gjë. Për të gjitha ato gjëra që kanë firmën e Ramës, sot po e tot Berisha. Ky është absurditeti i skapit. Ndaj në këtë vend drejtësia është me regji dhe politike, ndaj po e them. Okej, okay, falenderoj. I bëj thirrje demokratëve të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë nesër në ora 9. Përballë gjykatës lartë, sepse aty një seksion tjetër, një celul tjetër e rilindjes në drejtësi, po na mba peng identitetin tonë.